Ky është 52 vjeçari Gjergj Laç i cili u arrestua nga antiterrori para e së dielës në banesën e tij në kryeqytet, pasi prej 6 vitesh mbante të ngujuar fëmijët e tij të mitur dhe bashkëshorten. Laç u arrestua pas një operacioni në bashkëpunim me komisariatin numër 4 në këtë banesë private, në zonën e 5 Majit, ku mbante të izoluar familjarët e tij. Antiterrori kishte siguruar informacion se 52 vjeçari për shkak të besimit radikal, nuk lejon të dim të ti të moshës 15 dhe 17 vjeqë të frekuentonin shkollën, ma dje shpesher, u shtron të edhe dhun dhe tyre dhe bashortes. Burime nga policia bëjmë me di se ka qënë groj e ti, e cila ka treguar reguar të këta afromit e saj, për situatën dhe më pas ka ardhur dhe arestimi, ndërsa fqinjë e familjes Laci, pretendojnë se 52 vjeqari, kohët e fundit ka shfaqër edhe problemet të shëndetit mendor. Në banesën e Lachit, u gjetën dy thika, një satsi municioni pre 700 fishekësh, si dhe dy krejër automatiku, a i një e si person me precedent më parshën penal, në vitin 2013, është arestuar për prishet të rendit dhe qëtsis publike, si dhe armbajtje paleje, pasi ka qëlluar në ajer me Kalashnikov për disa minuta.